Po, ditën e sotme ka qenë operacioni forca e ligjit ose OFL e cila në fakt i ka dërguar formularët për dy personave nga Berati, konkretisht Gazmend Mahmutaj dhe Edison Çopës, të dy këta persona të dënuar në Itali për të njëjtën vepër narkotike, për të njëjtën vepër penale, pra atë të trafikimit të lëndëve narkotike, ndërkohë që në fakt tashmë, duke qenë se ditën e sotme i është dërguar zyrtarisht formulari të dyve këtyre personave apo të dyre këtyre subjekteve. Në fakt kam vetëm 48 orë kohë për të justifikuar dhe për të deklaruar burimin e krimit të pasurisë të tyre. Mund të themi se një nga emrat më të njohur për sa i përket edhe autoriteteve shqiptare është po ashtu ai i Gazmend Mahmutaj, për cilin fakt ka pasur edhe kallëzime në të paktën vitet e fundit. Ndërkohë Edison Çopa ka qenë po ashtu një emër jo pak i njohur për autoritetet shqiptare, duke qenë se pak vite më parë ka qenë prokuroria krimeve të rënda e cila ka pasur nën hetim për trafikim të lëndëve narkotike, ndërkohë që më pas është dënuar në Itali. Ndërkohë nga ana tjetër është po ashtu edhe Gazmend Mahmutaj, i dënuar me 25 vite burg në Itali për trafikim të lëndëve narkotike, kryesisht ai i drograve të forta siç është dhe heroina. Ndërkohë mund të themi se për të në fakt në 2017-ën ka pas një kallëzim nga kreu i LSI-s në atë në fakt se në fshatin Gjolloven të Beratit kanë qenë dy persona të cilët kanë dhunuar dhe kanë kërcënuar krenarshehun, kreun e LSI-s të asaj kohe në qarkun e Beratit. Konkretisht ky person në dëshminë e asaj kohe shprehi se dy personat për të cilët në fakt e kishin kërcënuar ishin Gazmend Mahmutaj, sipas tij ishte një nga personat për cilët në fakt në dëshminë asaj kohe veçeu shprehi se e kishte dhunuar dhe e kishte nxjerr me forcë duke kërcënuar nga automjeti i tij, si dhe personi tjetër ishte Gramoz Toto, i dënuar po ashtu jashtë territorit shqiptar sipas të dhënave që vetë sheu dispononte në atë kohë. E kuptoj. Ndërkohë, përsa i përket të pasurisë, sepse unë do të ndalem pak edhe tek të dhënat për sa i përket rasteve, se zbulohet diçka tjetër që kemi patur pikërisht një të dhënë se në 18 nëntor të vitit 1998 Gazmend Mahmutaj është personazh i njohur i botës së krimit në Berat, ka qenë duke kaluar tranzit në aeroportin Malpensa të Milanos bashkë me një grup parlamentarë shqiptar, deputetët shkonë në Parlamentin Evropian në një mbledhje pra për krimin organizuar, ndërsa Mahmutaj e dinte që ishte në kërkim nga autoritetet italiane, ndaj duke përfituar nga misia që ai ka patur me Fatmir Mediun, kështu siguruar pra dokumente të falsifikuara në emrin e Raqi Gjoni, kandidat për kryetar të bashkisë së Beratit, së pak dhe as më shumë, po bëhet fjalë pra për Kasem Mahmutaj, vëllain e superbosit të heroinës Gazmend Mahmutaj. Ndërkohë, përsa i përket pasurive, gjithë cila, sepse këto detaje sigurisht do t'i kem dhe do t'i shohim së bashku, sepse OFL-ja pra zbret në Berat, çfarë ne dim të themi pra, çfarë duhet të justifikojnë këta personat të cilët duket që kanë një background, duket që kanë një të shkuar me përfshirje qoftë nga politika apo edhe të tjera detaje të cilat një pjesë i përmendët ju po dhënë në studio. Po, Eda, në fakt ju sa po përmendët edhe për krajin që politike. Në fakt i ka bërë këtij personi të dënuar për pikërisht, i ka bërë këtij personi të dënuar në Itali për trafikimin e lëndëve narkotike. Ndërkohë vetëm për këtë rast ka qenë gjykata italiane në fakt që e ka dënuar ish kryetari mund të themi të Partisë Republikane Fatmir Mediun atko me 3 vite burg në vitin 2000 në fakt, duke qenë se akuza kryesore ishte ajo e përkrahjes së personave të inkriminuar, duke përmendur po ashtu në dosje se ishte pikërisht Fatmir Mediu që e ka favorizuar Gazmend Mahmutaj, një person ky i kërkuar në atë kohë nga drejtësia italiane, po ashtu edhe përkrahje për sa i përket një identiteti tjetër që i ka dhënë Mahmutajt për të kaluar tranzit, në fakt duke u larguar nga territori shqiptar. Ndërsa për sa i përket pasurisë së tyre, në fakt jo vetëm të dhënat që këta person
persona do të disponojnë, në fakt dhe do të deklarojnë në formularin e tyre, por janë edhe të dhëna shtesë që vetë OFL-m fakt ka mundur të mbledh në palët e tretë, ashtu siç ne në fakt e kemi cilësuar gjatë sa kohe që do të verifikohen. Edhe pse zyrtarisht nëse këta persona, të paktën këta dy subjekte që ditën e sotme i është dërguar edhe formulari për deklarimin dhe për justifikimin e pasurisë së tyre, nuk kanë të regjistruar qoftë aktivitete tregtare apo biznese në emër të tyre, biznese në fakt që mund të kenë të ose jo të deklaruara në QKR, në fakt do të vijojë shtrirja e hetimeve, mund të themi, apo e verifikimeve nga drejtoria vendore e policisë së Beratit për pasuritë e personave më të afërt të rrethit familjar të tyre, siç mund të jenë prindërit apo deri tek motrat dhe vëllezër dhe nipërit e këtyre dy personave. Falë e treta, po, që mund kenë pra pasurit dhe në draft në fakt janë të gjitha të shprehura. Ndërkohë, çfarë vlen në të cila fakt për të përmendur për këto subjekte janë të parat që na zbresin, na çojnë në Berat dhe që ne po arrim fakt zbulim një background të konsiderueshëm deri tek ajo se çfarë ka ndodhur me kandidime pra për kryetar bashkie, duke përfshirë këtu subjektet të mëdha, Partinë Demokratike. Po, edhe në fakt mund të themi se ky është një nga rastet e para që edhe OFL i dërgon në Berat dy formularët e radhës, ashtu siç në fakt ishte edhe ditën e dieshme që OFL zbriti në Vlorë me dy subjektet e para, ndërkohë ditën e sotme objekti i radhës në fakt për verifikimin e pasurisë, por edhe për justifikimin që këta persona duhet bëjnë dhe deklarimet që këta dy persona duhet bëjnë, mund të themi se është një nga rastet e para që OFL zbarkon tashmë edhe në qytetin e Beratit duke e shtrirë edhe më gjerë, mund të themi, listën e personave për të cilët në fakt do të verifikohen dhe do të duhet në fakt të justifikojnë. Ndërkohë, nga të dhëna që ne kemi mundur të sigurojmë, bëhet me dije se përveç veprave të rënda penale, të 12 drejtoritë e qarqeve kanë hartuar tashmë listat për kallëse, ndërkohë vetëm për trafikimin e lëndëve narkotike. Mund të themi për persona të cilët janë të dënuar me një vendim të formës së prerë apo dhe të akuzuar për veprën e trafikimit të lëndëve narkotike. Në fakt vetëm për këtë vepër janë të paktën rreth 5000 persona të cilët do të duhet të justifikojnë. Pritet për të parë në fakt nëse të gjithë këtyre personave do t'i dërgohet formulari nga ana e operacionit Forca e Ligjit apo do të duhet të gjithë këtyre persona të justifikojnë dhe të deklarojnë burimin e krimit të pasurisë së tyre. Por duke ju referuar burimeve zyrtare pranë policisë së shtetit, në fakt në verifikimet paraprake, por edhe në të dhënat paraprake që në të 12 drejtoritë e qarqeve janë hartuar tashmë dhe listat me emrat e personave më të rrezikshëm mund të themi apo me persona të cilët janë të dënuar jo vetëm brenda territorit shqiptar për vepra të rënda penale si ajo, kryesisht ajo e grupit të strukturuar kriminal, vrasje apo rrëmbime personash, po ashtu edhe për gjobvonje, por një pjesë tjetër e veprave penale është kryesisht ajo e trafikimit të lëndëve narkotike, për cilët në fakt është dyshuar gjatë gjithë kësaj kohe mund themi gjatë gjithë këtyre hetimeve të kryera po ashtu edhe nga policia, por dhe nga prokurorit e rrethëve se pasuria e këtyre personave të dënuar rrjedh pikërisht nga aktiviteti i tyre kriminal.